Shikues ndërruar, ju përshëndes, unë jemi së bashku me disa lajme që lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Çdo vendim për hapjen e urës mbi Lumin Ibër, e cila bashkon Mitrovicën e Jugut me atë të Veriut, duhet të merret në kuadër dialogut ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Ky është konkluzioni i takimit që emisari BE-s për dialogun Miroslav Lajça ka realizuar me komandantin e KFOR-it Ozgan Ulutas. Ky është çelësi për sigurinë e të gjitha komuniteteve. KFOR-i ndërkohë po mban një prani fikse në urën e Mitrovicës dhe po kryen patrullime të rregullta në zonën përreth, thuhet në një komunikat për media lëshuar nga KFOR-i. Ndër të tjera, komunikata njofton se në takim mes Lajçak dhe Ulutas u vlerësua bashkëpunimi shumë i ngushtë dhe koordinimi i rregullt ndërmjet KFOR-it dhe BE-s në teren. Gjithashtu diskutuan një sër temash me interes të ndësjellët, të cilat ndikojnë në një mjedis të sigurt për të gjitha komunitetet anemban Kosovës. Ata përsëritën për kushtimin e tyre për të vazhduar bashkëpunimin në dobit sigurisë në mbar Kosovë dhe stabilitetin rajonal, thuhet në komunikat. Diplomati slovak pas takimit me zëvendës kryeministrin e parë të Kosovës Besnik Bislimi në një prononcim të shkurtër për media ka njoftuar se me kryenegociatorin kosovar kanë diskutuar për nevojën e përshpejtimit të implementimit të marrëveshjes së Brukselit dhe asaj të orit. Çështja e dytë që u diskutua sipas Lajçak ka qenë plani i rritjes së Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor. I pyetur për raportin e shefit të diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell për heqjen apo jo të masave ndëshkuese të Unionit ndaj Kosovës, diplomati slovak ka njoftuar se kjo çështje do të diskutohet të mërkurën mes vendeve anëtare të Unionit dhe ka potencuar se personalisht është në favor të largimit të masave ndëshkuese ndaj Kosovës. Lajçak gjatë prononcimit ka bërë të ditur se i është kërkuar të vazhdoj punën si ndërmjetësues i dialogut Kosovë-Serbi deri në fund të muajit janar. Diplomati slovak pas Kosovës do të udhtojë në Serbi. Të mërkurën ai pritet të takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun midis Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak pas takimit me zëvendës kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimi në një prononcim të shkurtër për media ka njoftuar se me kryenegociatorin kosovar kanë diskutuar për nevojën e përshpejtimit të implementimit të marrëveshjes së Brukselit dhe Torit. Arsye vizitës ishte diskutimi se si të rifokusohemi në procesin e normalizimit marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës. Ne kemi një marrëveshje dhe tani duhet të përshpejtojmë implementimin e saj. Kjo është çështja e parë që kemi diskutuar, ka deklaruar emisari i cili theksoi se çështja e dytë ka qenë plani i rritjes së Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor. Për Kosovën dhe Serbinë ky disbursim i fondeve është i kushtëzuar me angazhimin konstruktiv në dialog. Edhe këtu jam unë ai që duhet të bëj këtë vlerësim për konstruktivitetin, është shprehur Lajçak. I pyetur për raportin e shefit diplomacisë së BE-s Josep Borrell për heqjen apo jo të masave ndëshkuese të Unionit ndaj Kosovës, diplomati slovak ka njoftuar se kjo çështje do diskutohet të mërkurën në mes të vendeve anëtareve të Unionit. Gjithashtu ai ka potencuar se personalisht është në favor të largimit të masave ndëshkuese ndaj Kosovës. E kam bërë të qartë qëndrimin tim për sa i përket masave, kur kam rekomanduar që ato të hiqen, por si thash nuk jam pjesë e këtij procesi. Ky është një vendim i shteteve anëtare. Qëndrimi im personal është që ato duhet të hiqen, deklaroi emisari evropian. Përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell ka dorëzuar të martën vendeve anëtare raportin që ka të bëjë me masa ndëshkuese që janë vendosur Kosovës një vit më parë nga Unioni. Lajmi është konfirmuar nga zëdhënësi BE-s Peter Stano. Në këtë raport është bërë vlerësimi nëse duhet të hequr masat ndëshkuese ndaj Kosovës, të cilat ishin vendosur për shkak të veprimeve të qeverisë së drejtuar nga Albin Kurti në veri të vendit, banuar me shumicë serbe, të cilat kishin shkaktuar tensione të mëdha në atë pjesë të territorit. Ende nuk dihet nëse kryediplomati evropian përmes këtij raporti ka kërkuar apo jo heqjen e masave ndëshkuese. Si që raporton në Radio Europa Lirë, diskutimi i parë rreth këtij raporti do të mbahet të mërkurën në nivel ambasadorësh të vendeve anëtare të Unionit, por që në këtë takim nuk pritet të merret ndonjë vendim se si do të veprohet me sanksionet. Nga Kosova janë shprehur optimist se raporti Borrell do të kërkojë heqjen e masave ndëshkuese. Këtë e pati bërë të ditur zëvendës kryeministri Besnik Bislimi gjatë raportimit në Komisionin për Integrim Evropian javën e kaluar.
Bislimi kishte thënë se ka informacione se në raportin e Borrellit do të rekomandohet dëheshja e masave ndëshkuese kundër Kosovës. Por kësaj deklarate i është kundër përgjigjur Peter Stano. Në një konferencë për media të hënën, zëdhënësi Bashkimit Evropian potencoi se Bislimi nuk ka nevojë të spekulojë për përmbajtjen dhe oraret rreth raportit të Borrellit për masat e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Hapja e pakoordinuar e urës së Ipirit mund të çojë në incidente dhe të komplikojë më tej procesin e normalizimit, kështu ka thënë emisari special Bashkimit Evropian për dialogun midis Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, edhe pse ka potencuar se është prohapje e urës, por diplomati slovak ka theksuar se çdo vendim në lidhje me urën duhet të parë diskutohet në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Emisari Lajçak ka thënë gjithashtu se nuk ka asnjë arsye për të mos ecur përpara me themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë, meqenëse sipas tij draft statuti i propozuar nga Bashkimi Evropian respekton rendin juridik të Kosovës. Jam i bindur se draft statuti evropian respekton plotësisht rendin juridik të Kosovës. Ne kemi patur parasysh sa më shumë vijat e kuqe të dy palëve. Është një mënyrë europiane për trajtuar çështjet e ndjeshme të drejtave dhe mbrojtjes së pakicave dhe pasqyron praktikat më të mira europiane, ka potencuar Miroslav Lajçak. Ai gjithashtu është shprehur i bindur që asociacioni do të themelohet me që sipas tij qeveria nuk mund të shmanget përgjithmonë përmbushjes së këtij detyrimi të marrë nga Kosova në vitin 2013 dhe se kjo dakordancë është ratifikuar dhe nga Kuvendi i Kosovës me shumicë votave. Për Lajçakun pa neglizhuar obligimet e tjera në kuadër dialogut, çështja e asociacionit është më e madhe se një obligim i thjesht nga dialogu. Njohësi i çështjeve politike e diplomatike Amir Shabani deklaroi se lobimi i Beogradit kundër Prishtinës i prish edhe më shumë raportet mes Kosovës dhe Serbisë dhe nuk i kontribuon paqes dhe stabilitetit. Lobimi i Serbisë në arenën ndërkombëtare për ta vështirësuar apo bllokuar tërësisht rrugtimin euroatlantik të Kosovës vazhdon të jetë i pandalshëm nga aktiviteti i Vučićit dhe aparaturës së tij shtetërore. Një lobim i tillë i Serbisë ndikon dukshëm në prishjen e raporteve mes dy vendeve fqinje dhe nuk është as pak tentim për paqe dhe stabilitet, theksoi analisti. Sipas tij kërkesa e Marko Gjurit, i cili kërkoi nga përfaqësuesi slovak i OKB-s që të ndikojë të mos ishen masat kufizuese ndaj Kosovës, nuk është dhe shokuese. Pasi një gjë ngjashme ndodhi edhe me Peter Stanon, madje i potencon se edhe Lajça ka shprehur shpesh anshmëri në favor të shtetit serb. Për sa i përket ndërmjetësuesit Miroslav Lajçak, ai edhe më herët paraqitej duke anuar më shumë kasë Serbisë dhe fliste për kushtet të paarsyeshme për Kosovën. Prandaj fakti që po bëhet lobimi nga shteti prej të cilit vjen Lajçak nuk është befasuese, sepse ky i fundit nuk ka shfaqur rezultate lehtësimi për çështjen në fjalë, potencoi analisti Amir Shabani. Ne me kaq përmbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajmet që kanë në fokus aktualitetin.